përshëndetje shikuesërot të Gjirokastrës, do të jemi bashkë në fitar informativ lajme shkundër të tjera do ftyra të ndiqni. Të gjithë qytetarët që kanë në pronësi një objekt pranë qendrave historike mund të bëhen tashmë pjesë e programit të qeverisë shqiptare bonusi i riexhimit. Aplikimet që kanë nisur që prej datës 9 mund të realizohen nëpërmjet portalit i Albania. Granti përfitues i vënë në dispozicion të këtij projekti varion nga 1 deri në 5 milion lekë. E njohur si shtëpia e të moshuarve, vendi i jetës dhe shpresës në Gjirokastër që trajton 59 njerëz në nevojë, kryesisht të moshuar, është kthyer në një qendër model ku të akomoduarit të privuar nga përkujdesja familjare kanë një vëmendje të madhe nga personeli dhe stafi i qendrës. Saranda nuk të ofron vetëm detin, por edhe trashëgimi kulturore dhe historike. Muzeu i traditës po tërheq gjithnjë më shumë vëmendjen e vizitorëve vendas dhe të huaj. Edhe pse i ka kaluar të 70-ta, duart e saj ende vijojnë të thurin me grep njësoj si në rini. Kjo është hisni e Kasi Artizania që prej 8 vitesh, po i tregon vizitorve vendas dhe të huaj që vizitojnë kushtjellën punimet e saj të trashëguara ndër breza. Për këto dhe të tjera, ju ftoj të na ndiqni në minutat në vijim, do t'i shohim tashmë më gjerësisht të gjithë qytetarët që kanë në pronësi një objekt të trashëgimisë kulturore, por që ndodhen pranë zonave historike. Mund të bëhen pjesë e programit të qeverisë shqiptare bonusi i riexhimi. Aplikimet që kanë filluar që prej datës 9 maj mund të realizohen nëpërmjet portalit i Albania. Granti i cili është vënë në dispozicion të këtij projekti varion që nga 1 milion deri në 5 milion lekë. Kanë nisur aplikimet për marrjen e bonusit të riexhimit që prej datës 9 maj. Ky bonus është iniciativë e shpallur nga qeveria shqiptare. Kjo mbështet të gjithë ata që kanë në pronësi apo përdorim një objekt në qendra historike, ansamble historike urbane, zona arkeologjike apo monumente kulture jashtëtyre për t'i restauruar. Grantet variojnë nga 1 deri në 5 milion lekë. Deri në 1 milion është granti për ndërhyrje në mirëmbajtje, konservim, restaurim çatie, fasada dhe muratur. Në 5 milion është për ndërhyrje, konservim dhe restaurimi pjesëm ose i plot, ku mund të përfshihen instalimet elektrike, sanitare, mekanike. Lidhur me rëndësinë e këtij aplikimi, është prononcuar kreu i Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare, Pezan Arexha. Në fakt ne kemi 3-4 muaj që punojmë në lidhje me bonusin e riexhimit, qoftë me individ, qoftë me sipërmarrës ekzistues apo të ardhshëm. Kështu që pak a shumë jemi përgatitur dhe e kemi përgatitur si drejtori për dokumentacionin nevojshëm që duhet plotësojnë. Sistemi në fakt është përmes i Albanisë, pra është gjithë elektronik dhe ne do asistojmë ata që do marrin pjesë në bonusin e riexhimit edhe përmes formës së aplikimit edhe vështirësitë që mund të hasin në këtë rrugëtim. Mendoj që mund të jemi një nga qarqet të cilët kanë kërkesën më të madhe. Gjithsesi shpresoj shumë që të gjithë ata që kanë punuar në këto 3-4 muaj të arrijnë të fusin dokumentacionin dhe njëkohësisht kemi kohë mjaftueshëm deri në 6 qershor për të futur edhe individ të tjerë të cilët ose nuk kanë patur kohën përgatitjen ose nuk kanë qenë në dieni me bonusin e riexhimit. Parashikohet që të vazhdojnë në 3 vite të ardhme, edhe nëse do jetë i suksesshëm besoj që do zmadhohet edhe zgjerohet gjithmonë më shumë. Për Gjirokastrën një investim i tillë është shumë i nevojshëm, sepse siç mund ta dinë të gjithë qytetarët e Gjirokastrës, një nga problematikat e këtij qyteti është pikërisht mbajtja edhe restaurimi i objekteve, prandaj edhe shumë prej tyre ndër vite kanë humbur sepse kërkojnë një investim madhor. Përmes bonusit do bëhet e mundur në fakt dy element, atë të mirëmbajtjes së objekteve ku banojnë qytetarë Gjirokastri, por në të njëjtën kohë do jepet mundësi edhe shumë sipërmarrëse që të marrin grantë për të cilë njëti detë tyre, për ta bërë më të lehtë procesin e sjelljes në jetë të sipërmarrjes. Të dyja aplikimet kanë gjashmëri, po ka dhe në veçanti, kur vjen puna te pjesa e individit, përveç projektit dhe preventivit të restaurimit, edhe njësër elementës që duhet mbaj projektin vetvete, banuesi duhet të ketë ose certifikat pronësie, ose një vërtetim nga bashkia përmes të cilës vërtetohet që ai banon në këtë banesë, që mund të jetë ose jo monument, por duhet të jetë brenda zonës muzeale. Ndërsa te pjesa e sipërmarrësit, ai duhet bëjë edhe një plan biznesi, një vetë deklarim, dhe në të njëjtën kohë duhet ta disponojë certifikatën e pronësisë ose të ketë një kontratë qiraje me minimalisht një vit. Rexha u drejtohet të interesuarve me anë të një apeli të bëjnë pjesë këtyre aplikimeve. Unë shpresoj shumë që numri i aplikuesve të rritet, pra mos jenë vetëm ata me të cilët unë jam në dieni, po të vinë edhe individë të tjerë të qytetit, sepse është një mundësi e artë për të sjellë në jetë qoftë mirëmbajtjen e objekteve të tyre, për të marrë edhe një grant të cili mund t'i ndihmojë dhe mund të kontribuojë në përmirësimin dhe mirëmbajtjen e monumenteve të qytetit Gjirokastrës.
Aplikimi për marrjen e bonusit të rijetësimit përfundon në 6 qershor. E njohur si shtëpia e të moshuarve, vendi i jetës dhe shpresës në Gjirokastër, që trajton 59 njerëz në nevojë kryesisht të moshuar, është kthyer në një qendër model ku të akomoduarit të privuar nga përkujdesja familjare kanë një vëmendje të madhe nga personeli dhe stafi drejtues. Gjirokastra, e njohur për shtëpit karakteristike, mikpritjen, vlerat kulturore e muzeale, ka në brendësi të saj dhe një shtëpi me banor nga rajonet të ndryshme të vendit, banor me historie dhimbje njerëzore, me jetë të kaluar në kalvare të mundimshme e me motivin për të jetuar pjesën tjetër të saj, pikërisht këtu, në vatrën e përbashkët, që në gjuhën e zakonshme, emërtohen asili plegjve. Qendra rezidenciale vendi jetës dhe shpresës ku jetojnë afro 59 të moshuar, por dhe më të rinj të cilët fati i mblodhi këtu, i ngjan dhe një shtëpi të zakonshme, ku banorët e saj janë në përditshmërinë e tyre. Porta e saj mirëpret mysafir çdo ditë, pse jo dhe banorët të rinj. Meri Vlashi, nga Himara, është mikpritësja jonë e parë, që do të na rrëfej jetën dhe fatin e saj. ...64-vjeçaria nga Himara që nuk pati fatin të bëhej nën, është rikthyer për së dyti në qendër pas një endje të gjatë në pushtetin fqinj dhe tek të afërmit e saj, të cilët nuk e përzun, por ajo zgjodhi rikthimin në folezën e dikushme, ku pati jetuar më parë dhe 3 muaj të tjerë, duke i dhënë fund vetmisë së saj në Himar. Në fakt për moshën që ka konsiderohet e re dhe vajza e shtëpisë. Kujtimet i treten me njëherë. Kam motrën, kam latin, se martuar ka djalë ka këshu edhe kam... Edhe unë kam që në martuar, tani që isha smurën, bas një një vit ju ndalë. Kam 130 vjetë në atë. Kje fëmi? Jo, s'ka. Edhe kam dhe një vla në Amerikë. Sa e merë mali një grua? Për ta fëmit, për mbesat. Apo kur vjen këtu ndoshta ndryshoj tani e ndihem shumë mirë tani, erën e dy qerda këtu ndihesha shumë mirë se sa e në pa. Pas siglës mbyllëse të këtij ditari informativ lajmesh do të keni mundësi të ndjekim materialin e plot realizuar brenda shtëpisë të moshuarve në Gjirokastër, ndërkohë që ne do të ecim me të tjera materiale. Biznesi privat në zonën e Dropullit të Sipërm kërkon nga bashkia rishikimin e taksave vendore. Sipas administratorëve të tyre, mungesa e frekuentimit nga qytetarët nuk mbulon dot kostot financiare të tyre. Pas një rrugëtimi në 7 fshatra të njësisë administrative Dropulli Sipërm, Likomil, Klishar, Selo, Lovin, Krioner, Longo, Koshovic dhe Sotir, vënë re që jam shumë të ralla dhe shumë të pakta shërbimet tregtare publike. Vëmë bre që të shërbimet e pakta që mbijetojnë, po asin probleme. Po cilat janë problemet e tyre? Përveç infrastrukturës, çfarë kërkojnë nga instancat shtetërore dhe lokale? Ne kemi bërë një bashkëbisedim të vogël me njëri nga këta tregtarët e një shërbimi publik. Me zoti Spiro Proko në Longo. Ta dëgjojmë se çfarë thotë. E si vjeçme është shumë e dobët se kemi në 2 vjetë që buajmë në atë muhabet me në problemin e turizmit që ku ka filluar Covid dhe ka bërë një ulje të ndjeshme. Presim si vjetë këtë sezon mos regulojt qikë më mirë gjëndja këtë në ti. Janë disa probleme që duhet vendor për shumë, problemi i rrugës, problemi i ujë të pishëm. Dyta pastaj kam dhe një personalisht një ankes
Me problemin e etatimeve të bashkisë, për shembull, kemi një problem që unë këtu lart, për shembull, majt malit, për shembull, paguaj njësoj me zonat më të banueshme. Do pa çik me kujdes, se edhe unë i paguaj me jaza, kur është shumë vështirësi ato. Klientela më e tepërt është në Saranda, Gjirokastra, Tepelena, Përmeti. 85% për shumë ne punojmë me atë klientel. 15% punojmë se këtu nuk ka banor, është që ke vështirë. Kurse në një muaj në gusht për shumë le shtohet. Të të them të drejtën, ne nuk e kemi bazë emigrantët. Emigrantët janë një pjesë që vjen si turme e ikën se të turmë. Ajo është një gjë që kalimësi, po është problemi i 11 muajshit. Pastaj bëhet një lëvizje në sotir për këmpësorët e njërën e tjetërën që po nuk e di se kush e ashtu bashkia ato, nuk e di mirë se kush po e organizon edhe shikoj dhe ata djemët e sotirës që bravo qunat e fshatit aty pastrojnë, bëjnë, organizojnë është një gjë e kënaqshme këton ti dhe na vjen mirë kur shikojmë gjëra të tilla, për shembull që në një fshat, për shembull fshat turistik si Sotira, kërkohet të bëhet një gjë që mund të marrë edhe një çik zhvillim më tepër vendi, kupton? Ajo është një gjë pozitive. Problemin e diferencimit për pagesën e taksave lokale e kemi asur edhe në zonat të tjera të Dropullit, sidomos në zonat malore, siç është zona e Rrëzës në njësinë administrative Dropulli Postum, si dhe njësia administrative Pogon. Por edhe së Gjirokastra, Krista Iqa. Si të parandalojmë fatkeqësit natyrore, para se ato të vinë duke përdorur informacionin e marë për mes gjurmimeve satelitore. Ky ishte qëllimi i takimit që studiues të qendrës shkencore dhe të observatorit të Athinës zhvilluan me strukturat e emergjencave civile të bashkive Gjirokastër, Finiqe, Dropull. Parandalimi dhe përballimi në kohë i katastrofave natyrore ishte në qendër të një takimi që studiues të qendrës shkencore, studiuese të tokës dhe teleskopit satelitor të Observatorit të Athinës organizuan në Gjirokastër me pjesëmarrjen e strukturave të bashkisë Gjirokastër, Dropull dhe Finiq. Për të arritur këtë, programi Copernicus i Bashkimit Evropian, programet satelitore ofrojnë një ndihmë domethënse, u shpreh Haralambos Konteos, drejtor kërkimi i Institutit të Astronomisë Aplikimeve Hapësirore dhe teleskopike. Kështu, të gjithë këtë informacion që ne mbledhim e përpunojmë dhe gjithashtu mund ta këmbejmë duke mbështetur autoritetet mbrojtëse për të marrë masa para se fatkeqësit të vi. Okay, today in the whole world we are facing the problem of the climate change. Sot në të gjithë botën jemi duke përballur me problemin e ndryshimeve klimatike. Në ndryshim klimatik faktikisht do të thotë fatkeqësi natyrore. Shumë popull në botë janë duke përballur me probleme të fatkeqësive natyrore. Kemi shumë viktima. Hapësira të mëdha me ekosisteme natyrale që po shkatërrohen nga zjarri, si dhe qytete të mëdha që po shkatërrohen nga përmbytjet e shpejta. Shumë njerëz po humbin jetën për shkak të fatkeqësive natyrore. Në të njëjtën kohë e dim që për shkak të ndryshimeve klimatike shumë njerëz janë duke emigruar. Dhe presim që deri në 2030 miliona njerëz të kenë migruar nga Afrika në Europë. Kjo për shkak të ndryshimeve klimatike, thatësirës dhe mungesës ushqimit. Ajo që po përpiqemi të bëjmë sot është të marrim masa përpara se fatkeqësitë të vinë. Për të arritur këtë, programi Copernicus të Bashkimit Evropian, programet satelitore ofron një ndihmë domethënëse. Copernicus është një program hapësinor që operon satelite që fluturojnë rreth tokës dhe sigurojnë informacion rreth statusit të tokës dhe proceseve dinamike të saj çdo ditë. Ne zgjedhim një datë dhe rishpërndajmë këtë datë te të gjitha palët e interesuara. Shkencëtar, studiues, autoritetet publike të cilët ka nevojë të kenë informacion ditor rreth proceseve të fatkeqësive natyrore dhe situatës në sipërfaqen e tokës. Informacionet nga satelitet janë një ndihmë e madhe për ne, për të identifikuar një problem disa ditë apo edhe disa vite përpara. Sa i rrezikuar është territori ynë në krahasim me rajonet të tjera në Ballkan? A keni ju të dhëna për veriun e Greqisë apo jugun e Shqipërisë? Unfortunately, the situation is getting worse. Ne mbledhim të dhëna çdo ditë dhe ajo që ne quajmë në terminologjin ton të dhëna të mëdha. Çdo ditë ne marrim informacion për Greqinë, Shqipërinë, të gjitha rajonet në Ballkan dhe për të gjithë botën. Kështu që po,
Ne kemi shumë të dhëna, të cilat i përpunojmë dhe më pas i nxjerrim informacion për vendimarrësit. Ju siguroj që ky informacion mund të jetë i disponueshëm nëpërmjet bashkëpunimit mes dy shteteve. Çdo verë ne kemi zjarre që kalojnë nga një shtet në tjetrin apo përmbytje nga lumenjtë që kalojnë mes dy shteteve. Kështu, të gjithë këtë informacion që ne mbledhim, çdo ditë e përpunojmë dhe gjithashtu mund ta këmbejmë duke mbështetur autoritetet mbrojtëse. Ne jemi këtu për t'i ardhur në ndihmë këtyre bashkëpunimeve shkencore, duke siguruar informacionin e nevojshëm për autoritetet të cilat po përballen me patkeqësi natyrore. The problem is to... Saranda nuk të ofron vetëm detin, por edhe trashëgimi kulturore dhe historike. Muzeu i traditës po tërheq gjithnjë më shumë vëmendjen e vizitorëve vendas dhe të huaj që vinë në këtë qytet bregdetar. Veç detit diellit mikpritjes së banorëve e të tjerë, turistët kur mbrinë në Sarandë shfaqin interes për të vizituar edhe muzet, të cilët mbartin histori më vete. Muzeu i traditës është ndër objektet më të vizituar në këtë qytet, jo vetëm nga të huajt, por edhe nga vizitorët vendas, si dhe nga nxënësit e shkollave të qytetit. Sipas specialistes së muzeut Elda Koçi, deri tani kanë qenë kryesisht turistët nordik, ata që kanë frekuentuar këtë muze. Muzeu i traditës është muze që frekuentohet kryesisht nga të gjithë vizitorët të mëdhenj dhe të vegjël. Duke qenë se ka qenë koha e dimrit dhe pandemia ka bërë përsëri punën e vet akoma, ka qenë vizitor të vendeve nordike më tepër. Numri i tyre nuk është ai i kënaqshmi për momentin, por ka disa javë, domethënë një 2-3 javë të fundit, që frekuentohet shumë nga vizitorët gjerman, nga vizitorët e vendeve nordike, anglez dhe italian. Gjithashtu kemi frekuentim dhe nga shkollat e qytetit, duke qenë se kanë ato të lëndën e historisë dhe kanë në program të tyre për trashëgimin kulturore, frekuentohet dhe nga shkollat pothuajse çdo javë. Konkretisht sot presim klasat e treta të Adem Shemes. Është interes për ta që neve kemi dhe biletën, e cila është një bilet për tre muze, pra nuk është bilet që mund të vinë vetëm të këtë muze, bileta është 24 orëshe, dhe me të njëjtin bilet ata frekuentojnë të tre muze, sepse duke qenë se jemi grup muzeal, kemi Galerinë e Arteve, Muzeun Arkeologjik dhe Muzeun e Traditës, ato jemi dhe afër në distancë, ato përmbledhen të treja në një minutazh kohor, domethënë që ata mund ta frekuentojnë brenda ditës. Mund të flas me 1%, jo me shifër konkrete, 1% është aty gati tek 20-30% të turistëve që kanë frekuentuar muzeun deri tani. Rritja pasaj duhet jetë shumë e madhe, dhe nga vjetë dhe nga par vjetë, se thamë pandemija bëritë vetën, presim një diku të 70-80% të vizitorve të jenë të frekuentuar, duke kjenë se presim dhe kroqeret. Nga dy vitet e më parë shumë, ky pritet që të jetë një sezon me imbar turistik dhe numri turistve të jetë në 1% shumë të lartë se vitet e tjerë. Edhe pse i ka kaluar të 70-ta të duart e saj ende vijojnë të thurin me grep njësoj si në rini. Kjo është Hysni e Kasi, artizania e cila prej 8 vitesh po i tregon turistve vendas dhe të huaj që vizitojnë në kështjellën punimet e saj të trashëguara ndër breza. Hysni e Kasi, 73 vjeçaria nga qyteti i Gjirokastrës, punon me grep dhe realizon qendro e tantella të ndryshme. Zanatin e ka fituar nga gjyshja e saj që në vegjeli dhe vjon ta përcjell me pasion trashëgimin e saj familjare, duke zhvilluar edhe me krijimtarinë e saj për krijimin e punimeve me dorë. Fillimi, domethënë, i këtij pasioni dhe këtij zanati ishte nga gjyshja ime. Domethënë që kur kam qenë fëmijë të 8-ta, të 10-ta më lart. Pastaj shpejt jam bërë dhe nuse dhe mama në 17, në 18 jam bërë mama dhe kam filluar, thënë, se më zhdashur të punoja për fëmijët e mi, kupton, me grep. Sot nuk është e vështirë fare për mua, sot është akoma më e nevojshme që unë të punoj, se unë duke punuar me grep, mendoj dhe çfarë kam në mendje gjatë gjithë ditës, është shumë relaksuese për mua puna me grep. Është punë e vështirë? Nuk është e vështirë, kush e mëson, nuk është e vështirë. Kush ka dëshirë, kush ka qejf. Unë kam vajzën time dhe nuk e ka qefe se ka mësuar nga unë për shembull. Produktet i ka ekspozuar edhe në panajire të zhvilluara në qytetet e ndryshme si Kruj, Korçë, Tiranë, ndërsa prej 8 vitesh tashmë i ekspozon ato jashtë Kalasë Gurt. Për krijimtarin time kanë shfaqur interes dhe kanë blerë punime të bukura turistë të shumë të vendasë të huaj, thot Hysnia. Këtu në Kala kam 7-8 vite. Avash këtu. Këtu fillon direkt sa i hap gjërat, direkt ulem dhe filloj grepin. Unë këtu ushtroj grepin, këtu.
në shpis vetë fjallë të kam grep kur jam këtu. Kam dalë për panajire në gjithë Shqipërin, me kemi pasur këtu Ljubljana, da. Në atë kemi dalë në gjithë Shqipërin, në Kruj, në Korçë, në Tiranë, në Berat, dhe më thëmë. Kemi shëtitur kur ka pas panajire. Edhe pse duket jashtë mode, kjo pjesë e trashëgimisë tonë vazhdon të jetojë ndër breza, por me riskun që do të shkojë drejt zhdukjes, pasi dikur orët e lira i kaloni me shtiza e grep. Duke e ndur pasionin dhe ngjyra, tashmë çdo gjë po zbehet, ndërsa telefoni po merr kohën e lirë dhe orët e tëra pa asnjë vlerë, thot Hysnia, ndërsa bën dhe një apel për të gjitha vajzat e reja. Si mendon ti nga sa ke vënë re, sa e përqafojnë sot të rinjt këtë zanat? 0%. Zero, asnjë i ri, të gjithë sa vinë që shikojnë, vetëm tallen. Shqiptarët kështu, shqiptarët kështu. Se të huajt kanë interes. Edhe shikojnë dhe thonë shumë bukur dhe domethënë të japin një vlerësim shqiptarët edhe të rriturit, edhe shoqjet e tua, të rritura. Ka ikur moda thonë të gjithë. E unë i them modën e bën njeriu. Në shpinë vet, secili e bën modën sipas shefit vet. Duhet të kthehen traditës. Sidomos këtu në Gjirokastër që është qytet muze, qytet i traditës, duhet i kthehen. Shumë pak me gishta mund të them që mund të kenë qef, ose mund të marrin një për maman, ose mund të bëjnë një foto për maman. Nuk ka, unë kam apel që duhet i kthehen traditës. Të gjithë se ne do ikim, duhet i trashëgojnë të rejat. Tema e radhës që u diskutua në emisionin Bashkë për një shëndet të mirë ishte infarkti i miokardit, një sëmundje që nuk urse në ditët e sot me as brezin e ri. Ndër të tjera, kardiologja Jona Leka u ndal të simptomat që e paralajmërojnë këtë sëmundje. Infarkti, njohur ndryshe si goditja në zemër, është një nga sëmundjet më të rrezikshme të zemrës, por edhe më të shpeshtat. Emisioni radhës Bashkë për shëndet të mirë u fokusua pikërisht te kjo sëmundje, ku Jona Leka renditi dhe ankesat apo simptomat duke i ndarë pacientët në dy grupe. Pacientët me diabet privitesh janë grupi i pacientëve me risk më të madh për të kaluar infarkt të miokardit, pra goditje në zemër, por pas simptoma të mëdha përpara. Do të them praktikisht, këta pacient mund të kalojnë një dëmtim shumë të madh të tulit të zemrës, nga mbyllja e endëve të gjakut të zemrës dhe të mos e ndjenë. Dhe mundet që në pjesën përpara se të ndodhi kjo, zemra natyrisht ka vuajtur ndërkohë sepse enët e gjakut kanë diçka. Pak nga pak ngushtohen dhe mbyllen. Dhe këta pacient mund mos e kenë ndjerë fare simptomatologjin lidhur me këtë lloj ndryshimesh. Kështu që këta pacient janë me risk të lartë. Duhet të ruhen dhe të kryen kontrolet e përhershme kardiake. Grupi dytë i pacientëve është ai i pacientëve pa diabet, por ose me diabet kontrolluar mjaft mirë në kohë. Ta shfaqin simptomatologjin që ne e quajmë tipike të infarktit të miokardit. Do me thëmë, një ndër ankesat kryesore që vjen e referuar nga pacientët është dhimbja e gjoksit. Për ne, mjekët, quhet angina pectoris, e cila mund fillimisht shfaqet në eforte, pra në ngarkesa fizike, apo edhe emocionale, të forta, të mëdha, do me thëmë. Mund t'je duke bërë vrap pacienti, aty fillon shfaq një shtrëngim, si rëndes në kraharor, në mënyrë tipike kjo, që mund përhapet pak në kraun, në anemajt, pak në shpinë, por kalon për pak sekonda, pastaj për pak minuta, dhe gati-gati pacienti fillon mësohet me këtë ndjesi, duket normale në një farë pike. Deri sa ky shtrëngim, kjo rëndes, si një plakës që, si plak që rëndon në kraharor, bëhet më e fortë. Dhe në përgjithësi pjesa më e madhe e pacientëve paraqiten te mjeku kur kjo ndjesi shfaqet në kushte qetësie. Dhe ky është moment kur sëmundja ka përparuar mjaft, do të thotë. Momenti duhur janë momentet e para të shfaqjes së ankesës. Faktorët më të mëdhenj të rrezikut sipas studimeve janë kolesteroli i lartë, pirja e duhanit, diabeti, hipertensioni dhe obeziteti. Jo çdo formë stresi ndikon në aktivitetin kardiak, vetëm ai negativi që lidhet me ndjenjën që nuk i përballon dot problemet. Ndër faktorët e rrezikut hyn edhe trashëgimia.
Kemi ardhur në fund dhe për këtë ditar informativ lajmesh, por unë ju rikujtoj se minjëherë pas siglës mbrojtse do të keni mundësi të ndiqni reportazhin e plot që kemi zhvilluar në shtëpinë të moshuarve vendi jetës dhe shpresës në Gjirokastër. Bashkë më pafshim.